ankohen për problematika që janë krijuar nga masa drastike të vendosur si këtu tek ne, ashtu dhe në vendet europiane me cilët ju bëni biznes. Në biznesin tuaj person, cilat janë problematikat më të shumta të hasura që sa për juve? Kjo është një situatë jo normale që mbizotron në gjithë botën. Frika tek njerëzit mbizotron, por përsa i përket sektorit ton, kemi normalisht vështirësi tona, por kontratat që kemi me tuajt na kanë bërë që të vazhdojmë punën normalisht, nuk kemi pas asnjë ndërprerje kontratash, për kundrazi, kontratat vazhdojnë dhe t'jenë solide. Përsa i përket masave që janë marrë nga qeveria, du të them që janë masa tepër korrekte dhe tepër të nevojshme të marrë në këto ditë që ne po jetojmë sot, do të thuaj që vetëm me këto masa po arrim dhe të kemi këto shifra të vogla për sa i përket përhapjes së koronavirusit në Shqipëri, dhe duhet të jemi realist dhe të kënaqur se si po menaxhohet kjo situatë. Ndërsa ne si biznese kemi marrë gjitha masat tona mbrojtëse që na është kërkuar, fillimisht dezinfektimi të gjitha ambienteve ku punohet, janë të gjitha të dezinfektuara, maska të prodhuara nga ndërmarrja për çdo punonjës, dezinfektues të vendosur në çdo repart prodhimi që të lahen duart her pas here, sapun të vendosur në tualetet që të lahen duart her pas here, dhe këto janë masat që kemi marrë ne si ndërmarrje. Në këtë periudhë biznesi, siç e theksuat edhe ju, ka pasur probleme, disa ankohen dhe për mungesën e stafit, pra frika e punonjësve për të paraqitur në punë. Ju keni një biznes me shumë punonjës. E keni pasur këtë problematikë? Atëherë, këtu janë rreth 430 punonjës, dhe nga 430 punonjës, të jemi sinqert, kemi mund të quaj një problematik për këndvështrimet të ndryshme, janë 32 mungesa që mungon, dhe këto mungesa vinë një piesë, po themi që nga frika, ose mosha pak e madhe e tyre dhe frika për ndenjur në ambjendet e punës, piesa tjetër vjen si pasoj që kanë fëmijët e vegjil, që momentalisht nuk i kanë për kopshta apo shkolla, dhe janë të detyruar të rinë pranë fëmijëve të tyre të mjetur. Ju pjesën më të madhe të punës të biznesit e keni me vendimshin Itali. Keni frikë se mund të keni dëme humbje në biznes? Atëre, humbjet normalisht do ketë, absolutisht që do ketë, por janë mëse normale në këto ditë që ne po jetojmë, sepse nuk duhet të diskutohet në këtë mënyrë. Mënyra e vetme që duhet diskutohet është që të mbijetojmë. Që të mbijetojmë dhe të mbijetojë gjithë biznesi, sepse nesër pas nesër, kjo situatë është e përkohshme dhe do kaloj pa tjetër. Kështu që normalisht me humbjet që do ketë, duhet menaxhohen me kujdes dhe t'i hapim rrugën të nesërmes që mos të falimentojmë fare. Epidemia e koronavirusit, ndoshta duhet të nxjerrë mësime që të adaptohet, ndoshta në një mënyrë tjetër të bërit biznes, të operuarit, nuk e di, të përshtatet me tregun dhe me ndryshimet që mund të ndodhin. Jo, po askush besoj s'do jetë në gjendje të përcaktojë një gjë të tillë sot, sepse sot çfarë do lloj biznesi qoftë, është një situatë njësoj për të gjithë. Dhe nuk ka lidhje besoj duke menduar me fjalë parë dhe rrethanat në të gjithë botën, dhe nuk është momenti për të reflektuar në këto gjëra, por sot është momenti për të reflektuar në disa gjëra të tjera, them. Për shembull, atëherë njerëzit në vetvete do të ndërgjegjësohemi. Do të jemi më korrekt në gjithçka që na rrethon. Më të sinqert në gjithçka që na rrethon. Dhe të kuptojmë që jeta sjell papritura, dhe duhet me i menduar gjithmonë edhe këto ditë që na vjen dhe na sjellin këto pasoja negative. Uroj dhe shpresoj që ky të jetë një ndërgjegjësim për gjithë njerëzit. Faleminderit. Faleminderit.